Përshëndetje shikues të nderuar, jemi me episodin e radhës të podcastit Arena e Yjeve, i cili është prodhim i Telegrafit dhe çdo javë transmetohet edhe në RTV Dukagjini. Ky podcast mundsohet së bashku me bashkëpunëtorët tanë birrën Heineken, birra e cila është gjithmonë e lidhur me sportin, dhe kompaninë lider të derivateve Exfis, ndërsa sot jam së bashku me kolegët Emil Avdim Pireva dhe Bard Maxhuni, me të cilët do të flasim rreth dy gjysmëfinaleve të kampionatit botëror, për ndeshjen e vendit të tretë e në veçanti për finalen e madhe të Kupës së Botës 2026. Lavd t'ja nisim fillimisht me dy gjysmëfinalet, të parën Francë-Spanjë dhe dytën Argentinë-Angli. Rezultate për dikon të pritshme, për dikon befasi, për dikon pa merit, po megjithatë prap një finale e dy ekipëve të cilat janë në vendin e parë dhe të dytë në renditjen e FIFA. Realisht janë kampioni i Evropës dhe kampioni i Amerikës. Është hera e parë që luajmë në finale dy kampionët aktual kontinenteve tyne. Gjysmëfinale shumë interesante. Realisht Spanja i ka befasuar shumë njës futbollit, sidomos për mënyrën që ka qasë ndeshjes me ekipin më të mirë deri në gjysmëfinale, kisha me thonë Francën. Një ekip me arsenal të jashtëzakonshëm sulmues, me lojtarë që kanë vallëzuar gjatë këtij botërore, si Mbappe, Olise, Dembele, her Barcola, her Doué, po besoj që Spanja me mënyrën e lojës saj inteligjente, me pasimet shkurta, me një teknikë të jashtëzakonshme skuadrës, arriti me thy Francën edhe me dominu, që ke ma interesant me dominu, ndërsa Franca veç tek në fund ndeshjes dikur e bën një goditje në port. A Spanja ishte konstante rrezikshme, pa të raste për fillimit. Në fillim, kur e kena bo podcastin e parë për kampionat botëror, çto ekipe që janë gjysmëfinale të katërt që i kena përmend. Unë e kam përmend ma shumë Anglinë, ju s'keni besu qaq, po Anglia në gjysmëfinale kene arritje e mirë, kisha me thonë, me pak fat nashta me disa lëvizje tjera. Kom thonë që mundet me hinë mes Francës e Spanjës, me shku në finale, po në Argentinë që për llogaritë e mia, më ka dalë për llogarive, domethënë, kom prit që mundet me shku çerek finale, ndoshta në gjysmëfinale, po që bën si futbolli, sidomos në momentet kur është të hub, me qasi karakteri, nuk kom prit. Pra thonë, unë ka befasu për të mirë që kjo pjesë e Argentinës, në shumicën e ndeshjeve, sidomos fazët e eliminimit, ka kalu për zbirje gjilpane. Konë të hub gati në këtë rastë, të konë me kepi, nuk konë të hub. Ngosht. Shumë ngosht. Fillimisht në përsi, po... Jo, një 0-1, 2-2, po, tani bashkëdime fiton, me Egjiptin të hub 0-2 e këthen. Me Zvicrën ngosht. Me Zvicrën ngosht, domethënë, me kartën të kuq, barazim. Po. Zvicra merr kontrollin e lojës, fitojnë vazhdime, dhe me Anglinë të hub, domethënë e kthejnë një ekip që ka karakter të jashtëzakonshëm, e që te kombëtarët evropianë nuk peshemo. Italia u konë ashta ma herët që nuk ka pas ashta kvalitet të jashtëzakonshëm, shumë raste, po kam rritur në çerek finale, gjysmëfinale me karakter. Po. Një finale shumë e mirë. Dhe finalen folën ma... Po një finale shumë e mirë, besoj ka me konë. Edhe pse tash bardhi është konë fansi Francës. Në gjysmëfinale. Në gjysmëfinale, po se ndran te Portugali. Tash do me Francën në finale tash spedin me kënë më bo. Se s'ka lejtar të realit, a ka të realit në një. Është Kukureja, po... Salos ma Uruguay. Transferu si vjetë.
Se dhe Interi që të thëshin për Grosin është lejtari ju, ai transferohet mas botërorit e Interi, thëshin edhe Materazzi edhe Grossa, kësha janë konë të Interi, pa i sukun. Që barët kalzëm ti mu, që ka të befasojt e loja France-Spanjë? Loja France-Spanjë më befasoj mënyra se qysh, Spanja ka rritë që për 90 minuta me neutralizu Francën komplet, do me thonë mos me lorë me kriju as një rast të rrezikshëm, për shkak se na kena përmend më herët që nëse është një kombëtare e cila mundet me poshtë Spanjën, Francën është pikërisht Spanja. Kjo dihet edhe për shkak të rekordit dhe ndeshjet e fundit para atij takimi. Spanja i ka pas 6 fitore, Franca 3 edhe një ka përfundu barazim. Kurse fitoria fundit e Francës u kon dykon në vitin 2021 në finalet Ligës Kombeve, e cila zhvillohet në San Siro nëse nuk gaboj. Çka është diçka për mu përshëndet është vendimi i trajnerit Luis de la Fuente për me lënë bank Pedrin, që normalisht është mësueshori më i mirë i Spanjës, edhe është një vendim shumë i madh, po e shohim që po ka efekt me Ruizin. Ky është një vendim i cili i ka dalë mirë. Për ndryshe, unë menoj që te Franca ka gabu me inkuadrimin e Tchouaménit, për shkak se deri në momentin e fundit ai ka qenë dyshim. Edhe në këtë rast u bë fjalë për një Manu Koné, i cili këtë botëror ka lënë përshtypje shumë të mira edhe me shumë gjas ka me fitu lëvizjen e madhe në karrierën e tij, ku Arsenali shumë ekipe tjera po e kërkojnë. Sa i përket duelit tjetër, Angli-Argentinë, pjesa e parë veç e kena përmend që ka qenë ma shumë si një luft mes dy skuadrave, me shumë faulla, me shumë ndërprerje, kurse në pjesën e dytë Argentina, veç një ekip do me thonë ka luajtur pjesën e dytë, Argentina qysh prej fillimit, se njerëz po shoh shumë komente që po thonë prej momentit kur Argentina e ka psu golin, mandej ka fillu me lujt, po kjo s'është e vërtetë për shkak se qysh fillim Alvarezi i bën disa raste shumë të mira për gol, po nuk ka fat. Menoj që Anglia ka mujt me menaxhu shumë ma mirë rezultatin, edhe pse futboll menoj nashta seni më i vështirë është me menaxhu e përsin, po tush ato e ditë çfarë opsione ka pas në bank, besoj që me lujt ma shumë se 20 minuta me 6 mbrojtësa në lojë, edhe me jep liri Mesit me bo ai çka dën, edhe pse i 49 vjet na kena po këtë botëror që ai është në gjendje prap me një gjysmë aksioni me rreziku ose me shënu ose me asistu, edhe na pom që për 20 minuta konstant ka pas krosime prej anës djathtë, ajo mundu me inkuadrimin e Dembën edhe Ezri Konsës me rrit gjatësinë në zonë, po nuk ka rritje, pom që Lautaro që është relativisht i shkurt me trup ai prap shënoi me kokë edhe e kthei rezultatin. Me Kallisteri autoki 2 herë me po edhe ai 2 herë shtyllën Enzo para se me shënu golin. Me harkimet gjithmonë, sidomos këtu kur është edhe presioni edhe ajo trysnia ton ku na përmendëm për minutës 46, domethënë se kanë filluar topin në pjesën e dytë, Argentina hini me këtë tjetër fytyrë. Që duket veç që thujmë na ja hëngër kokrat në pjesë parë se fizikisht e rrahu pak Anglinë edhe buni që me Anglia pak mos me pranu qatë lujen me thonë deri dikon agresive ose të fortë Argentinës. Jo agresive, po ajo, po menoj që lojtarët e Argentinës e kanë diktuar ritmin e kartonave në botëror, edhe ritmin e ndërhyrjeve. Se në Evropë nashta shumë ndërhyrje që i bojnë ata është karton i verdh. Po. Sidomos me Zvicrën pjesën e parë dhe në Anglinë pjesën e parë. Përgjithësim botëror u leju pak futboll. Jo si bojnë dosjellje, masi ta bojnë faullin që nuk janë sportive, këto do të më thonë Argentina është ekipi jo sportiv. Yes, ja, po, ja, mujna me thonë, Paredesi, Enzo, janë lejtar, bile kështu të me thonë, mind games, masi ta bojnë faullin, gjuhën për mi, të shtyjnë pak, të prekin pak, provokojnë të ftyra, Bellinghamit ja bënën të nlojnë këta. Të nlojnë ja bënën Bellinghamit, plus ai lejtari rish ka i ja puni kështu ta Bellinghamit jo i shuplog Nicky O'Reilly zamë pak që ato se kanë merituar dikush mbi rrek. Denojnë tash, ja me se denoj për shfaq. Sjellje e dhënshme ajo. Jo, sjellje e dhënshme, po ata për sjellje e dhënshme do të më dënu gjysmën e Argjentinë. Gjysmën e ata të shuplog ka buks Argentina. Ata janë fonsa të Argentinës, edhe je duket futboll. Jo, është edhe, domethënë unë po,
Troy Deeney, një ish sulmues anglez, që ka luajtur Watford në klube ndryshme Premier League, Championship. Mas ndeshjes u kap me Harry Kane, domethënë me deklaratat e Harry Kane, tha mos provo me justifiku humbjen. Të thonë na trejneri na ka kërku me luaj sulmues, me kallëzom se luajshë mbrojtësi majt. Domethënë Anglia ton pjesën e dytë dy herë, domethënë një herë kur e kanë dhënë gollën edhe një herë kanë tentu me bu një sulm që s'kan arrit me ordhas të 16, që domethënë për ma shumë se 50 minuta, domethënë 55-6 minuta sa zgjati pjesa e dytë, ka qenë veç në 30, eventualisht 40 metrat e fushës vet. Thonë Argentina në kushte normale dhe me pak shumë loja me Norvegjin. Shumë herët e rikthejke. 3 shtylla i godetën. Po. Më thonë pat 3 Plus edhe pritje. Pickford pat një pritje. Pritje vendimtare, Po. një herë me Enzon, një me Kallesterin, një Alvarezit. Më thonë Argentina hini fureshëm edhe unë u çudita dhe qysh arriti me mujt aq shumë Anglia. Se njerëz pe kritikojnë të shellin, okej, nashta nuk i takon Anglisë Mu mbroj qashtu, po nëse jem na qëtë pjesën e fushës, edhe shumë sulmet pa rreshtura edhe kini e përsi 1-0, ma shpeshere kem po që janë mbrojt rezultatet 1-0, ndodhë edhe në minutën e parë dhe ka përfundu. Po. Nëse e ka mujt Chelsea me një gol nëse Manchester City me një gol në finale me Chelsea në Champions League. Havertz e jep golën, të ndeshjen i mbrojt e fiton trofeun. Po. I kanë dalë këto strategji. I kanë dalë strategji, jo vetëm edhe me Norvegjin, se do të kështu tonë, edhe me Norvegjin mas e dha në vazhdime, në fillim të vazhdimeve dha. Tash masi nuk i dolen disa na kritikoj, dul me Norvegjin disa kundërsulme, po mbrojt. Edhe me Norvegjin mbrojt. Na shumë trajner shumë që bujnë njëjtën. Po, njëjtën sen. Po, njëjtën strategji, se u gol Argentina në sulme dhe veç u pret ke golle. Edhe normal, i dy fishej krat, i bo një 3 qendër mbrojtësa fillimisht, arriti edhe me që Rece Jamesin për para për me dy fishu krane djath, në anën tjetër një kjo Rajlin, po Argentina po besoj që u konë duk shumë skuadër ma e mirë, ma kërkuse, edhe normalisht karaktere e bonit vetën se nga minuta e parë i tregun që na jena hi me fitua, vedin, edhe nuk mjetët nuk i zgjedhëm. Po. Normalisht gjitha kenë brenda soza normale. Është interesant se nashta është fitoria vetme kështu pa polemikat mëdha, për jashtë kartonat që po pajtum dikon nashta u dosh ndaj kartoni verdh, po jo për shembull si në rastin me Egjiptin ku ka pas polemika për te golla e dytë ose për offside ose diçka, po mendoj që u kon fitore e meritume edhe nuk ka pas polemikat mëdha se ndyshim për ndaj goll ose diçka. Nisoj u kon edhe Spanja, po Spanja domethënë për dallim prej Argentina Angli që pjesa e parë ke e barabartë edhe me dy ekipët që nuk e patën asnjë goditje në port. Edhe domethënë u lujke veç me duele, me mesfush edhe tu e mot pulsin e njëri tjetrit. Lojën e parë Spanja domethënë ke duk shumë skuadër më e mirë për minutës parë, domethënë me qarkullim topit, me rrjedh pastër të aksione, domethënë në asnjë moment Franca nuk u duke rrezikshme ose nuk u duke që mënet mja marrë lojën dorë. Kështu që ajo rezultoi edhe me 2 golla, fillimisht penaltin e shkaktuar që disa provun me bu polemika, ajo ishte jo nuk ishte, po ajo është penalti e pastër, goditja e ndinjes pasi Jamal ja vjedh kohën. Edhe goli i dytë, domethënë ka një aksion që mësohet në akademi, sidomos në shkollat e futbollit spanjoll, se i boni 15-20 pasime dhe në fund e dha me mbrojtje. Po, e bënën double passin. Shumë e bën në mënyrë të jashtëzakonshme. Se shumë e pritën ndoshta që pjaja pasin shkurtër më thi edhe vendosi me shti Pedro Porrën, edhe morën një fitore të madhe, tu e bu Francën më duk një ekip ndoshta nën mesatar, po Spanja për një me shumë ekip i kompletuar edhe ndoshta më i kompletuar edhe se Franca, se shumë e kena kritiku, po del me
me vërteta është që Spanja përkundër që nuk i ka pas në emrat e Francës, po Si ekip, po si ekip kanë qenë dukshëm të kompletuar dhe kjo tregon që gjitha ndeshjet që i kanë ardhur deri në finale e kanë mësu vetëm një gol. E ne shpesh kemi thonë, jo, ndoshta Laporte nuk ka me rri me tregu nivelin maksimal pasi u kon Arabi, jo Pedro Porro ose Marcos Llorente që fillojnë ndeshjet e para, nuk është ndoshta nivel që kemi mësu me Carvajallin të kalumën, jo ku Korea uli ngritje, ku Barsi Alon gjithë këto përgjithësi. Simoni portieri më i top i 3 portierave që. Po, gjithë vjen Simoni nuk e meriton se Raja portieri më i mirë në Angli, Garcia në Spanjë, po del me kon që ka kontroll trenere dhe domethënë nuk i diskutohet, ne ke pas një zgjedhje kur e përmend edhe Bardhi kur vendos me loni Pedri që sot për sot për shumicën është mesueshori më i mirë në botë, kur vendos me lënë në bank, domethënë tjerë të janë gjithë që do të mu pajtu me zgjedhjet e tij edhe me vendos me qitë ekipin përpara vetës kur rezultatet janë në favor të ekipit. Të kështu që atë episodin e kaluam, unë e thash që Mbappe, Harry Kane mund me kanë top gollashënues për pucën e artë, ti insistuaj që edhe Messi ka me pas një kampionat jashtëzakonshëm. Unë e thash, i kam lezera, po besoj që ato ka me konë. Qatë ka bu me besu që Messi ka me konë në mesin e këtyne, ose kryesorit ashtë, se ma të shumë 8 golla, 4 asistime. Asistime, po. Një me 39 vjetë, një botrur të jashtëzakonshëm. E përmen edhe ti në fillim, po edhe unë edhe po besoj që gjithë pajtumi që Argentinas, nëse diçka i dallon karakteri. Më thonë lojtar që kanë vetë mohim, edhe do më thonë për çdo moment, mundon me dhonë 100%, minimumi është 100% që edhe do më thonë bi 100%, dalin për vetës. Edhe në momentin që Argentina nuk nisi mu llogarit as top të reshe, unë ku më insistu gjithë që të reshe ka me konë gjithë qysh, ka mu diskutu gjithë në finalja. Në momentin që nisën me vendos edhe Portugalin sidomos para tyne edhe ekipe normalisht të mëdhaja me emra si Gjermania, Holanda, po jo për nga cilësia edhe nga bagazhi që janë ardhur si kampion të botës në fuqi. Bën me menu që Argentina ka me dhënë shumë që mjau mshil gojen edhe mjau faktu të kundërtën. Messi u di që kjo botërori i fundit, edhe unë e mbos matematika, analiza fëmija dhe që shë futbolin, e kom pos qarë që Messi të pakten gjithçysh ka me lënë gjurëm. E qysh mundet me konë njeri qatë vendimtar veç me 7 kilometra të vrapume me një loj? Po tash analizat që i kam bu me djumët ma të mëdhaja, po edhe këtu faqet që mirën me statistika, pe cilësojnë si arma e re e Messit. Messi tash, armë të re, nuk e ka teknikën, nuk e ka kundërsulmin, nuk e ka goditjen, e ka menaxhimin e energjisë. Më thonë, ai veç e ka bu menaxhimin e energjisë, e din sakt në cilin aksion do të mu përfshi, edhe din në sakt në cilin duel me hy. Më thonë, nuk e kena mu atë Mesin që e merë dhe të nëtën gjithmonë 2-3 lojtar mi kalu, se din që i hargjën energji, edhe nuk e ka mu 20, 25 vjetë, 30 vjetë, normalisht se dje mas pjesës të orë edhe bënon pak nervoz, edhe angles pak, i shkeshin të ftyra, bile deklaratat e para, disa mediume, nështë ajo edhe të konfirmume maksimalisht, por në atë debatin që e pat me Bellingamin, pësojnë që edhe Bellingami ja ka bu nuk të një. Tash është pak në nënçmim, për një lejtar 23 vjetë mi thonë... Po në ato në fushë s'ki qenë një. Po regullo, po ty... Jo për ma shumë edhe legendat. Ty në nëzit me dhonë tani 100%. Ka dalë me pak si shqiptare kështë. Mu më përqeni deklaratë e ti për asë me apo bërë në bytje. Tha kur hin Lautaro në lojë, tha kur i kem dy sulmus, mu mundësot me dalë për i zonë, se kur bëjem zonë, ose si sulmusi deklarum, gjithmonë për kam dikën në shpinë. Po mja për të mundësia me dalë për i zonës,
me lujt me Edhe me mësueshor. ka e djafta. Po ka gjata veni ku po pesha ty ti nisi këtë edhe asistin e gollit parë bone për qasoj pozite edhe asistin e dytë. Doshta me vetë për mesin para se me dollë të bordhen. Ndeshjet kur s'përshënon bile po asiston. Domethënë 8 golla, 4 asistime në finale. Tash unë po besoj që ka shpoll lojtari më i miri i botrorit. Spanja Nëse e fiton trofeun pa dyshim. edhe nëse nuk e fiton, në atë kohën kur e hup me Gjermaninë, Po shpollet lojtari më i mirë. Po besoj edhe kësa herë ka me shpoll se te Spanja nuk Edhe përshëndikon. 2018 Spanja nuk ka bëju zgjedhje. Spanja është ekip, është ekipi ma ekip. Realisht nëse e këshyr finalin në dy ekipe që kanë luajtur ekipe më shumë ti, janë dy atë edhe Argentina edhe Spanja, po ekipi se ekip është Spanja. I ka këtë individualum, asnjë mi tjerë të prit Xhamollin ashtu që ka me bëu diferencë, por nuk e ka bëu me full realitetin. Edhe më ka pos paraqitjet moja, Rodri ka pos paraqitjet moja, Porra që shtan të fasi shumë e mirë, Kukureja shumë i mirë. Bajena ka lujt futboll shumë të mirë. O jarë zapor dhe i 4 golla. Te Argentina edhe pse janë shumë ekip, domethënë mi krejt është kë, edhe gollat edhe asistimet e bojnë diferencën. Po kjo vjen në pasi që loja e Argentinës bazohet shumë mesin. Domethënë edhe nëse pa shumë në atë kohën të qarkullu topin, prapë në fund për atë pasimin final kërkohet Messi ose për atë goditjen finale. Kështu që normalisht sidomos dje kur u hynin lojë edhe Lautaro edhe u popullu pak sulmi me edhe me qej Allen hini domethënë. Po hini se edhe veç me dy mbrojtësa me atë lojë. Po Allen domethënë. E kthej Nico Gonzalez si gjysmë të maj, po, si gjysmë të maj që ashtu atje. Estimi De Paul, edhe ato si gjysmë gjatë. Ata dytë janë me sushor sulmues, po i luajshin dy e vendosi me ndru bekin e djathtë Molinën me Po. Me Montielin edhe i boni lëvizjet me fitu lojën. Edhe i dolën suksesshme, sidomos kur po hyn Lautaro, e po është në lojë edhe Alvarezi, Spoku i ka 2 veta në zonë, po na e kena po një lejtor që nuk vlerësohet, na është ta mjaftueshëm, unë e kom përmend edhe kirin fillim që e tham në atë podcastin e parë, kur ka nis botrori, e kom përmend që me McAllister ka me konë një lejtarëve kyç. Është një lejtari që mas shumë të sulmon zonën për me sushore. Në vërtet. E po, 2 herë e goditi topin me kokë, e i rrezik shumë. Me Zvicrën edhe gol. 2 i goditi jashtë 16 që të godet shtylla. Po. Domethënë është lejtar që gjithmonë pret rrezik për ti. Edhe në çato raste, domethënë, me Lautaron, e me Alvarezin, po edhe me McAllisterin, e shpesh herë na e po që edhe Romero filloi me luajtur solo. Se u dike që krosimet veç kanë me ardhur dhe me popullu zonën, edhe normalisht e thash, po si final pritet për Mesit, edhe kjo ka bo që me pas asistime. Ai asistimi në Janzës nështë ta nuk e ku me dit. Qka po... Jo, e kërkoj nonën e djathë, e hapi mbrojtjen. Edhe e kthej shumë rapa. Shpejt krej nonën e vajt kome dhe ti dhe ja krej edhe ati mundësi që mas pranimit me gjyq. 10 veta në zonë janë konë të golli e Janzës. Do me thonë, prej 500 gati vrapën Bellingemi me provu me nalë. Për bordhin një pyetje, unë jam fan si Mbappes, kete din, letari ma im fort i Real Madridit. Qështu ka duk botrori i Kylian Mbappes? A ke prit që kam i pas 8 golla dhe me konë? Realisht me Francën kjo edhe sidomos në botror prej edicionit ti të parë kur ka lujt, ka kallëzu që është lojtari botrorit edhe me shumë mundësi, ky ka me kry karrierën si lojtari që ka më mojt men, ka me thy krejt rekordet sa i përket nivelin ndërkombëtar, dhe me thonë me kombëtare. E kom prit që Mbappe ka me pas paka shumë një formë til, se edhe me Realin nuk është që s'ka shënu shumë golla, edhe pse kjo nuk u përkthy në fund me trofej, po na tash për shumë se cilën di që futbolli është ma shumë, po vjen të bo loj ekipore, nuk është mos i në kohën e Ronaldos edhe Mesit që nashta
këta dy kanë ndiku që ta kanë fitu një trofej krejt sot nuk është ajo për shkak se po e shumë që edhe ekipet mesatare tash po din me ndëshku edhe më të mujt, kështu që paka shumë e komprit që Mbappe ka me pas një botëror të mirë, nashta jo kaq shumë, me kaq shumë golla, kaq shumë vendimtar, edhe pse me Spanjën nuk është që është shumë shprehje, po aty e pam që mes fusha Po më duket nuk ka lu. vallai si mos me lut. Mes fusha e bën një dallimin. Aty Rodri një lojtar i cili e dirigjoi komplet lojën. Unë besoj që penalli pak e ka prish Francës. Jo, Franca, Strategjin. po të ka qenë humbje që duhet më faturu trejnerit Deschamps. Se këtë i përmenim trenerat, po Scaloni se përmenim ma vonë Scaloni. Po Scaloni. Po Scaloni edhe De La Fuente. Ndeshjen e djeshme me ndërrime që goditi, po Deschamps i faturohet eliminimi, se na kena përmen disa herë, po edhe në 2018 kur e fiton kupën e botës, e ka zhvillu atë sistemin që kena përmen me tre mesushor, po me Rabiotin ose në atë ku Matuidin që u bëjke me sushori 4 ose ansor. Shumë, unë e kom prit, do me thonë ju më koni bindën që ka me bod njëjtën levizje, me tre mesushor, me Chouamenin edhe Konen, eventualisht Kanten edhe njonin mes Chouamenit edhe Kones, edhe me avancun të majtën, ku lujti Barcola dit, me avancu Rabiotin që në momentet defanzive, ose në momentin kur nuk e kanë tupin, me pos pak ma popullume me sfushën. Ma shumë bële me pos. Po, nuk e bon edhe po besoj që njopi gabimeve që dul me kun edhe vendimtar në humbjen edhe në dominimin e Francës nga Spanja ka qenë kjo, që një me sfush me 3 lejtar, edhe 3 lejtar që përveç se edhe fizikisht përgatitun mirë, sidomos Rodri, po edhe teknikisht t'jashtëzakonshëm kundër 2 lejtarëve, do me thonë gjithmonë e bëshin diferencës, pasi që si dheç lujke herë Olise, herë Dembele, edhe nuk arrit që nas një herë me bu me sushorin e tret, gjatë që Olmo e bën gjithmonë, sidomos herën tupin e porën pressing për mja morë tupin kundërshtarit, po edhe në momentet kur e hupin. E pakta kur e kish menaxhimin e tupit Franca, do me thonë u vreshin që po buën 3 me sushor në qendër. Nësë dhe Bajena jo një Bajena, shumë një man. Dhe në fazën e sulmit nështë pak ma javancu më reke Jamalli, po këta 4 gjithmonë ishin aje 4 që jam e sushës. Të Scaloni 6 gara ka morë pjesë, 5 finale i ka, 2 botëror, 3 Copa America, njerë më duket në gjusën finale uran Copa America më zgabofsha. Një trajner që ja ka ndryshu ftyrën edhe historinë Argentinës, realisht. Nëse arrin me fitu edhe shta, në më thonë Argentina i bën 4 kampionate botërore, hin në atë pjesën e të mëdhajave ku është Italia, Gjermania dhe Brazili, edhe pse gjithmonë nuk konsideru e madhe, po hin tash Argentina sa i shku gjysmë finale, gjithë i shku në finale, e pat një statistik shumë pro vetës, po një trejner që shumë thonjë që Messi po ka dit me bu ekip, që që thedhe të zavendësimit i puni shumë cakta dje, i dolen krejt, dhe gjatë kampionatit i kanë dal, tash që më pëlqenë mu të ajo është që e kontrolën ekipin, dhe me thonë, i ka në episodin e parë nga thonë, nëse këtë dikush që ka 2 sulmus shumë të fort, i ka Argentina. Unë vetë me ekip që e ka luksin me ljonë. Njani në bank, edhe me thonë ata e shë, hin njani në minutën e 80, lunë si për minutës parë me lunë. Edhe tjetëri që ashtë, e jepin maksimum, nuk ka atë mbetja, ato jo kjo po lunë, jo ajës po lunë, me thonë ata 3 minuta, si të tja jepsh, atë që ata 3 minuta e jep maksimumin, e kjo është merit edhe e tina. E thash e ka ndru ftyrën e Argentinës, finalen e humbun me Gjermaninë e men, ma herët bik edhe në grupe, ka pas shumë yjen ashtë, ka pas lojtarë ma me emra në sulm, si dhe mas me Teveza, me Aguero, Higuain që nashta mi krasu sët me Julianën dhe me Lautarën ma të mirën kun ata, edhe Teveza edhe Aguero, për golla që të mos e bërë me mojt tupin. Po, Scaloni po ka zënë që ka bo
super ekip edhe ka shumë merita në këtu sukses. Është një zgjedhje befasuese ke edhe inkuadrimi Julian Simone. Ti ke që ka mbelu standard këtë lojë dhe këtë në fund e shtini, gjithë finale. Po, së luj ke De Paul, po nështë shkoku i shpejtësisë të ansorëve të Gordonit edhe Rodgersit që e patë. Anglia u dashke një lejtor që e një e vrapon shumë edhe aj si po thuti 5 herë meritaj kartunin e verdhaj. Këtë preke vesht, preke ftyre, qika që i vëgël bëjke probleme atë dhe ma. Argentina e ka që to, mëse mundën e mjam lu që të lojen, masit nallet loja, me të prej ka pak me të shty e ka ma të theksume se krejt dhe një refer që si durën qëtu, ti kish zverë krejt një më dhe veta. Po dalin kërë për limite, ftyrë si brekin, ajo ja prej krojnë ka bak. Jo, njën i shkonim shën fort, tjetër shkone ko për qafe. Në ka një farsi si po. Polici mirë, po, qashtë të me shkoj ke pare desi, bam im shkoj ke Romero, tak. Se njëf ke kështë në Angli të luaj, it's okay, ose këm shën, shkoj ke aj Martinezi, vëgël aj mbrojtësi. E kanë që të sistem, Argentinas të kanë dhe e kanë bërë shumë fort këtë botëror. Dollëm të luja e venit tretë. 2 kombëtare evropiane, përka vlera skuadrave mas të rejtat, Franca me Anglin, tash na që 10 vjetë e fullëm këtë vlerësimin e lejtarëve anglezë dhe vlerat e ty në treg që janë shumë ma shumë të fryme se, për shembull, Niko Pazin, se për marrë një shembull, që Niko Pazin nuk pëllun për l'Argentinën, s'dija ka lunë ndeshën e 3 minuta. S'ka debutuar. Ka zhvillu ndeshën, po. Po, grupe. Minuta pa. Tash edhe kë i Nottinghamit. Elliot Anderson. Andersoni 100, sa i bletën? 130 milion. Tash asot e shfiri Niko Pazin 150 i bën 12 natës. Qëfar paraqiti ka bunë Serie A? Milion Anglia i 300. Mund me kesh Serie A, po ai është tash këti 130 milion. Ai s'pëllun nështë te Argentina, po shlitori është zakonshëm. E qëta Anglin pak nështë e vronë dhe që kjo, që vlera në treg, shkoku i tretit tregti që bëjmë në zveti, 130 ti, 150, ati ja i menën që shumë i fort tani. Kur po hin loj, për dalin probleme. Franca në në tjetër vendi që prodhën ma shumë dhe talent, në gati 100 lejtarja ka që kupës botës i vjetë, se mos kombëtarët afrikane ka me lejtari ka majt. Ja u ka këtu borgjën. Po. Do të lujnë për vendin e tretë, ta shune shë mënyrën që shu eliminu Anglia, një ditë ma mrapa, dëshërime pak maj malë, se dhe minutat shtesë kënë, në kështë të i menu vazhdimet a beden. Edhe penallat besa. Po, se ishën gati. Po, Messi tha, pas ka studiu mirë, tha për tjerë. Krejnë dhaj. Sa që dhaj që njëjti më shumë. E din që me studiujnë edhe apet. Ja, në Amerikë të jetu që 2 vjetë shkruj, ka të që shka me gju anglisht, ja me ka ti hajde ka zëm që a po shkru. Nësa në najtë fjallë anglisht, përse... Pas fjanina e ka zjedhë me lu futbol. Ma, dhe, tha, mirë, tha. Për te kanë thasë që shoj penalve, tash e di që kam me bojë, këtë ndryshë kam im shu sigur, dhe qëtë jashtë. Si vin, jas finale. Unë e shumë të avantazhu me Francën. Franca, që shpi vjen, 2018 tartën, 2022 targentën, 2026 brënstën. Edhe revolucioni me Zidanen. Me Zidanen, po... Binë në grupe, 2030. Ja, se ata kanë shumë talenta, e përparësia të në vërë që kanë tash... Numër të madhë. Numër të madhë, lejtarë. Ata veç do të mja bo një gjithë me mesfush, do me thonë, 2030-ën. Me gjithë një tandem, ose një mesfushor. Një pogë, aty në nështë të pjëvi një pogë. Po, Oliseja shumë ofanziv, defanzivën pak, Pogba ka posë defanzivën, ka lunë Serie A, Pogba. I ka që tash, sidomos ta dyshën e mesfushë, se ka shumë defanzive, fizike, ikonën është e ka erë daljet, po për shemull në nëse morëm edhe Kanten, edhe Rabiotin, edhe Chouamenin, nuk jenë asë njoni, nuk e ka atë kreativitetin, shemull,
Po. Ndoshta sikur Enzo, apo që më sulmon edhe gollën edhe Mbrohet. po edhe mbrojt i bën dy Edhe faza mirë. McAllister është. Edhe Royce-in e pat Anglia Po. pak a shumë që më në të Po. bëjë edhe ofanzivën. Çto unë besoj se u ka ndopsia e Francës se njëri prej dy mesushore nuk u kon pak më kreativ. Tekta nëse Rodri u kon pak më defanziv, Pedri edhe Ruizi, cili do që kanë lu u kon pak më ofanziv. Kush Po. e fiton Bronston? Bronson pajtu edhe unë që në Franca është e favorizume edhe është nështë ai ngushëllimi që të paktën morëm diçka për këtij botërore. A mundet Mbappe me fitu pucën e ardhme që atë lojë? Po mundet, nëse shënon një gollë, mundet nështë edhe me fitu pasi që në finale ka me konë vështirë më dhon gollat, apo edhe nëse fitojnë 1-0, 1 skuadër, apet është shumë ma vështirë me dhon Po. në finale gol, se sa me dhon një ndeshje, po thonë Nga nështë tjetër ideale, ideale, apo ka me konë ma shumë spektakël edhe dëshpëru me dyat. Unë isha që mund me posë edhe shumë ndryshime nështë edhe në formacione, Po. në Po. sidomos si ndeshje. Kështu Ti që var? mundet me fitu këpucën e ardhë, edhe Franca me fitu Tejt. vendin e tretit edhe më ngushëllu pak me këtë, me paktën që ta dy medalje, këtë trofej që mu. Edhe besoj që Franca fiton për shkak se Anglia s'mundet mja bo si Spanja, do me thonë mja mojt topin, se që kjo do me thonë e ka myt Francën atë ditë për shkak se sulmus në asnjë moment nuk i ka ardhur rasti që ata me lshu sprintin edhe me kallzu ato që din me bon, ashta kjo ka edhe merite Spanjës se kërkush se ka prit që i sulmon as lart në fushë edhe nuk i lën me dal përpara, se aty ka mjaftuar ashta një gabim edhe kur del Mbappe në kran në full shpejtësi, besoj që është shumë e vështirë me nal dikush. Franca me Anglin nuk është hera e parë që po përballen, pasi edhe në Katar, nuk e di janë çerek finale, janë gjysmë finale, Po. lujnë, fiton Franca me rezultat 2-1 bile Harry Kane e hub një penal Po. për me qu lojën vazhdime, për me barazu rezultatin për krahasim me ndeshjen Spanjë-Argentinë që shumica e ndeshjeve janë miqësore veç botëror shumë herët kur kanë lujë, do me thonë me njëna tjetrën. Tash nuk e di se qysh i qasën ndeshjes edhe pse prap bëhet fjalë për një medalje, a bojnë ndryshime në formacion, a i dhojnë për shembull hapësirë lojtarëve që këtë botëror s'kan pas shumë paraqitje, për shembull na te Franca e shumë që një Marcus Thuram nuk ka në shprehje asnjëherë. Mateta është i vetmi sulmues klasik që ka pas pak minuta dhe ai ka luajtur kundër Marokut dikon 5 minuta ose 10 kur rezultati u kon veç nonën e Francës. Kanë të asë një minutë. Po, ka pas shumë lojtarë që nuk kanë luajtur asnjë minutë, nashta ndodh që edhe te Anglia nonën tjetër Kobe Mainoo, disa lojtarë janë që s'kan marrë fare minuta, po besoj ndoshta e shfrytëzojnë këto dy trajnerat për me hapësirë. Po prap, në cilin do variant, unë menoj që Franca ka thellësinë e skuadrës më të madhe, më të mirë, prap besoj që edhe me ndryshime në formacion, Franca prap del fituese e kësaj ndeshje për vendin e tretë. Do të thotë mendim ka kom të tretë. Të tretë. Do me thonë, Shkojmë te finalja. Po fitoj. Quasi të tretë, po pajtu. Smërzitë unë kom pas shef Anglia me fitu krejt me shku finale për shembull. S'po mujnë me bo që atë hapin e fundit, edhe pse janë përmirësuar shumë kampionatet e fundit, ne edhe të thonë që atë pe 2000 se këne e luajnë finale me Itali. Janë përmirësuar si ekip, po për shembull e këshirsha ndeshje me Argentinën, edhe ishe vlerat e skuadrave dallimin shumë të madh. Ishe deklaratat edhe mediat evropiane që thojnë është ekipi anglez shumë më i fortë. Edhe e bëjsha krahasimin e ekipo shumë adopt Anglia ekipi. Shumë adopt. Dash me emra, dash me çka kanë. Ani thëshin Guehi, José Romero, Guehi is way better. Way better çajpo. Vetë kjo është lutë Tottenham që sa ai si vjetë ka bo hopin. Tani ai tjetri konsa tha, shumë tha më i mirë tha se Martinezi, që shtu i bëjshin në emisione i kum po, këtë krahasime domethënë. Veç te portieri, po ja edhe i japshin Martinezit, edhe po edhe s'ka më e keq, Declan Rice, po. Edhe Andersoni, po tash këta McAllisteri lunë Liverpool, Enzo lunë Chelsea, ti lunë Nottingham,
Ky në Arsenal apet janë edhe me ekipe më naltë, edhe me nivel. Plus aso janë kampion bote, të dytë. E din që do të me fitu. E vërtet është edhe... Sëllëm na, Harry Kane Romero e pat një deklaratë qështë. Romero tha për një legjend, tha, inshallah tha kur të lo futboll, tha sfuri tha pa lidhje si ti. Po, për Neville. Se që kjo është e keqa se kritikat edhe qëto mbi vlerësimi nuk vjen prej gazetarëve anglez ose prej personave tjesh, po vjen prej legjendave, prej atyne që ashtu në zemrajnë pritet me dit pak ma shumë. Po, dhe nese, jo, shashaj po... Manchester United. Po, edhe një mlejtë të malit jatë. Ian Wright ai lojtaris. Krejt këta do më thonë edhe sigurt para lojës Mesin, për Mesin faqen, do më thonë që s'kena me donë me livri. Ma mirë ma dueke. Garancës. Bojnë që krasime dhe tani delë që ma dueke ma mirë. Ose ta bojnë, jo Rodgers. Rodgers, halo ma mirë. Rodgers do më thonë në 100 milion nuk e shet Aston Villa dhe me gjos 100 milion ka mu transferu në Arsenal. Pra po këthejem që aty të shifrat. Letë shiten ata knosen të bo pazon me zvetë. Qasi si Rodgersi në Ligë Francës 5 t'i gjoj. Që luj njëjtë si ajë. Për Strasburgit e të poshtë, për i vjen një 6 janë ata lejtarë. Janë i ka pos lejnë si do si vjetë kohërit bëjshë në rëzdo të lejtarë. Te finalja, një finale që plot dhe s'pjo pëlqen, dy shtete që na njohin neve, që si lafe, ama e thash me herë, 2 ekipet më të mira, si ekipe, nështë ajo si individ, po 2 ekipet më të mira, si ekipe janë finale, shkumbin e përmena një fakt shumë të rëndësishëm që Spanja ka morë veç një gol, që ato për Belgjikën, e ka nisë shumë keq me barazem, edhe në botrorin kër e fitojnë e nisin me humbje, të hupik, dhe me thonë, jenë do senjet që shkujnë favor të Spanjës e pjavë kalëzaj. Shakira e kënë në kongën zyrtarit botrorit edhe atër edhe kënë në dhe tash, në vejtino. Ke edhe një sen interesant. 8 lojtara 7 Barcelonës janë konë atër jenë edhe tash. Të me thonë, jenë do senjet që i shkujnë nëse merë pështu në favor që apo edhe zdi shka ke kush e mrin finalen e parë, më duket Spanja kur e kish mrin finalen e para, po e ka dje e dëgjova në analista në Kosovë është përparësi nëse kryen luajnë një ditë më herët, je më i qetë, e fiton qetësinë, e ke mujt me pa dhe luajnë që në finale të nejt, ata aty në vynë një ditë ma shumë. Edhe rekuperimin e ke përfundu. Po, dhe me thonë, janë dhe përparësi ka Spanja, po kjo Argentinë për fasan, dhe me thonë, që kështu më për shumë. Pjesa e dytë, dhe me thonë, po besoj që e ka dridhë dhe Spanjën pjesa e dytë e Argentinës. Kompanit e bosëve shmërën Spanjën favorite, për një nëndës. Që realisht në letër, edhe shkoku i vazhdimësis edhe përgjithsi ndeshje, normalisht që Spanja është pak ma favorite, po finalet janë finale. Me thonë, shpesh herë kemi po që finalet fitohen, nuk luhen. Finalet fitohen edhe me një gol, finalet fitohen edhe me një penalti. Që une e shumë të baraspeshume këtë finale. Prape nështë për një nëndë Spanjën edhe du mi qëndru mendimit tem të parë, podcastit parë që kemi bo për botrorin që Spanjën e kom cilësu pak ma favorite për me fitu trofeun, po ma me dëshirë të kisha Argentina ta fiton të edhe një kupi botës dhe Mesit pensionuaj. Që më anini, pensionuaj, e ka fitu një bëllë e ko. Në mërë jena me Spanjën, për që shumë jena me Spanjën, mos mi fitu a i ty. Qa i ka dhuru futbolet e qa po vazhden mi dhuru si 39 vjeq, në vërën e meritan. E vërtet për ty, po për të më bërën si Fonsa, tash Spanjës nuk për mujna me konë, se Spanja këtë jetarë të Barcelonës, po une bërë dhe po kemë qef Spanja, a ba? Se di. Halos s'ko vendos. Ka më pozicionu. Hajde qa po thu para te finales. Te finalja një sen është i sigur që Spanja nuk besoj që të ratën stilin e vetë lujës edhe ato që karakterizën kjo luja me pasime, me posedim.
nuk besoj që për një moment ndeshjes Spanja ka me vepru si Anglia mu mbyll, edhe pse mundet me ndodha, është sa normal, po jo deri në atë mos që me prish komplet sistemin e lojës, edhe mja fal topin Argentines edhe mi thonë veç sulmo. Argentina për rikthimin që e ka bon, besoj që i shkon fitus meritori botrorit, për shkak se edhe pse thash më herët këtë ndeshjet i ka pas me polemika rreth referimit, rreth ndarjes drejtësisë, pra kjo ka qenë ndeshja më e mirë e Argentinës edhe nashta në përgjithësi e kampionatit botror deri tash. Spanja po është për një nons pak më e favorizume, po peshom që kjo lojë Argentinës me duele fizike, është një lloj taktike, me thonë që kërkush nuk po harrin mja gjetë zgjidhjen, e tha dhe shkumbini që është finale edhe nuk dihet se çka ndodh. Unë menoj që për Argentinën e kisha favorizuar Argentinën nëse ndeshja nuk vendoset për 90 minuta, si çka shkon vazhdime, tutje, unë besoj që Argentina është më e favorizuar edhe për shkak portierit, që unë menoj që për botror Emiliano Martinez është portier i botrorit, din me situata shumë vështira, shpesh ka ditë Argentinën me nxjerr. Nuk e di, është finale shumë e barabartë, jo ajo që ne kum pas qef, po besoj ka me gjeneru shumë vëmendje të madhe edhe për shkak duelit Messi Yamal. Po besoj që ka me Ka gjithë loja ka me bazuar me kryesore, sfush. po. Domethënë gjithë me sfush, edhe unë për ata po them ka me qenë e barabartë shkoku që Argentina nuk ka Francë. Argentina edhe skalloni ju për 7 secilit kundërshtar, sidomos ekipës të fundit që ka kundërshtar pak ma serioz edhe ma i fort, vendosi me ndryshun me sfush, edhe tash kam ju për 7, nëse Spanja ka qarkullimi 4 mesushor që din me anë tupin, edhe kë ka me vendos prap me 4. 3 mesushor që i rrehin ata. 4 ka me vendos, unë po besoj se ka me rikthy apet De Paul vend të Giuliano Simeones, edhe që me lu shumë ngosht me sfush që me pas sa ma pak hapsin ata edhe me qarkullu topin edhe me thy linjat. Kështu që loja ka mu vendos me sfush edhe po besoj që një ndeshje, një gol ka me vendos finalën, për dallim pe finalës të kalume që janë kanë 6 golla, një gabim ose një çim ka me vendos finalën, po kush e bën shimin edhe kush e jep gollin, pjalojna diellës mbrëma të shohim fituesin. Po cila do që të fiton në fitues meritor. Ka zë se fiton Spanja. Para se me në nis kampionati botror ka pas më lu finalissima mes këtyne dyja në Arabinë Saudite, po shty shkako tensione në lindjen e mesme. Tash një lojë që ashtu Messi Yamal edhe këtë posterat janë konë finalissimas atëherë, posterat i kanë pas gati, edhe tash që kanë rru pe finalissimave kanë po veç finale, World Cup, që ata dytë janë protagonist kryesor. Kampionati botror kur e ka fitu Spanja, ja ka nis me lojën Meksika me Afrikën e Jugut, ja ka nis edhe si vjetë. Loja e parë, që atëherë kur e kanë, ku kuën qashtë. Lojën e parë, atëherë kanë hub me Zvicrën, 2006, 1-0, edhe si vjetë ja ka nis botrorit të hub pik me kepin e Gjerbert, befasia me madhe e fazës të grupeve kuën që janë. Po. Edhe po besoj që edhe atëherë befasia me madhe kuën Zvicra që e mund Spanjën. Bielsen e kanë pas si trener në grup, atëherë kuën trener i Kilit, ta shukon i Uruguayt e kanë eliminu për grupit. 8 lojtarë Barcelonës kanë lu në Spanjën, atëherë 8 lojnë tash. Edhe më po thëmë që Spanja fiton, edhe Yamal e jep gollën që e bën diferencën. Bordit si vjen mirë, po që shtu ka me ndodhë, nëse ndodhë ndryshe. Ashtu i del që ja që lejun e krejt parasikimit. Edhe Messi. Spanja kampione, Yamal e lejtari turneut. Edhe harrova dhe 2 fakte tjera. Shakira e ka kënu. Ja, për mene. Edhe Mourinho u zyrtarizu në Real Madrid atëherë, midis botrorit, edhe si vjetë u zyrtarizu në Real Madrid midis botrorit. Me thonë janë të fakte interesante që nxjerrin këto faqet që ka ndodhur në botrorin e kalum. Po ndodhe dhe këtë botrori, një për ty nuk kanë qëto. Pak hajgare, po në shëf Spanjën, pak në favorizume. Edhe po besoj që Spanja, masi Amerika Latine dhe Argentina kanë fitu para 4 vjetëve, titulli, si shkon kesh më këty në Evropë. Edhe Evropa i pa 3 ekipe që së në finale,
vazhdon me kon edhe pse po shumë rritje edhe të Amerikës, edhe të Afrikës shumë të mirë, po kam i vitë një kohë mu përballë me Evropën, e që Spanja për mënyrën e lojës, për mënyrën inteligjente të lojës shëllun, domethënë mu vazhdu më fascinu. Plot dhe kom thonë që La Liga shumë letë mundet mu konkuru me Premier Ligën, veç që vijnë stadiume ma të ofërta, tifos pak ma shumë, edhe me thonë, a di qka për japë ma shumë golla. Që ata futbolin një shumë bukur, po golla nga shta japin ma pak se në Premier Ligë, nuk lejojnë shumë drama, si në Premier Ligë minutat e fundit, po Spanja i ka këtë aftësit për me konkuru Premier Ligën, ka lojtar të jashtëzakonshëm, edhe po shihet, domethënë veç fuqia financiare, shtetit është më i dobët financiarisht se lojtarët edhe futbollin. Edhe ligji i pagave është shumë më strikt në Spanjë. Fuqia financiare e bën që ato, po lojtarët më të mirë janë të Spanjës. Dorë në zemër, peshohem tash ti thu Kukurella, po domethënë mbrojtësi nashta më i mirë botëror, çfarë bën ti? Me shumë mundësi po informacion botërorit. Domethënë Kubarsi me 19 vjet, Lunsi me pas 30 vjet, me një farqetësie të hatashme, edhe që do të shkumbini me sfusha e vendos, po Messi ose Xhamolla jap gollin e fitores, po në kësaj herë jam me Spanjën. Neve nuk na mbetet asgjë tjetër veç të thojmë shikuesve tonë ta shijojnë finalen, meqense nuk është se mujna me pas ndaj parafërsi ose ndaj emocione shumë të veçantë për këto dy kombëtare. Shumë lidhje shpirtërore, ekspertat të cilët kanë vazhdu edhe kanë luajtur nga dita e parë për rreth 40 ditë në lojën shpërblyese Telegrafit, i kanë edhe 2 ndeshjet e fundit, finalen dhe ndeshjen për vendin e tretë, le të vazhdojnë të japin parashikimet e tyre, pasi janë edhe 20 pikë në lojë dhe ato mund ta bëjnë diferencën si në 3 çmimet kryesore të ekspertit, po edhe në çmimet javore, të cilat do të ndahen edhe në këtë javën e fundit. Për fund lodh podcastin normalisht edhe barë, nuk isheni mundur pa bashkëpunëtorët tanë të cilët gjithmonë kanë qenë afër sportit si birra, Heineken dhe X-Fis, ndërsa me juve shikues të nderuar, shihemi në javën e ardhshme, atëherë kur edhe do ta mësojmë fituesin e Kupës së Botës. Mirupafshim.